Kryeministri Edi Rama në vizitën e tij në Turqi ka mbritur me një delegacion të gjerë që përbëhet nga ministra e drejtorë. Ministrat e pranishëm në Ankara në vizitën dyditore janë ajo e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku, ministra e arsimit Elvis Kushi, ministra e kulturës Elva Margariti, ministra e shëndetësisë Ogerta Manastriliu, ministri për rindërtimin Arben Ahmetaj dhe ministri brendshëm Bledi Çuçi. Me Ramën ka udhëtuar edhe drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu dhe drejtori i përgjithshëm i doganave Gent Gazheli. Gjithashtu, si në çdo rast tjetër udhëtimi zyrtar, aty ndodhet edhe drejtori i komunikimit të kryeministrit Endri Fuga. Sipas Ramës, në nënshkrimin një sër marrëveshje shënon rëndësi në kuadër të partneritetit strategjik mes dy vendeve dhe thotë se kjo ngjarje hap një kapitull të ri në marrëdhëniet mes të dy vendeve. Kryeministri Edi Rama është ftuar në Turqi nga vetë presidenti Erdogan. Brenda 5 muajve kryeministri po e takon për herë të dytë presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Herën e kaluar në një vizitë jo zyrtare.